këtë sesion të nivelit lartë të Forumit Paqes së Parisit. Unë jam Gilles Grassani dhe jam themelues i Le Grand Continent. Kam shumë kënaqësi që gjendem sot këtu me ju për të moderuar bisedën me kryeministrin e Republikës së Shqipërisë, Edi Rama, për diplomacinë në një botë përçarë, udhëheqjen rajonale dhe të ardhmen e rendit shumëpalësh. Pra, zoti kryeministër, mirë se erdhët. Natyrisht, nuk keni nevojë për shumë prezantim, por të them pak fakte të shkurtra. Siç e dini, kryeministri Rama është një nga udhëheqësit më me ndikim në kontinentin ton, ka qenë kryeministër që prej 2013-ën, 13 se sapo ka marrë një mandat të ri në maj. E dyta, që ndoshta pak e din, është që ai ka studiuar e jetuar në Paris, në Beaux-Arts, ky është lajm i rrem. Can you just elaborate? A mund ta shtjellosh pak? Jo, nuk kam studiuar këtu. Erdha fellowship in the Cité des Arts. Me një po themi rezidencë në Cité des Arts, një fellowship, është si SHBA dhe Kina. Dy vende janë, por janë ndryshe nga njëri tjetri. Po mund të takohen të flasin. Dhe më së fundi, duke qenë se jemi këtu në Forumin e Paqes Parisit, është e rëndësishme për ne të pranojmë që ju, zoti kryeministër, keni zgjidhur një konflikt afatgjatë me rivalin tuaj historik, keni nënshkruar marrëveshjen e paqes dhe i keni dhënë fund konfliktit Armeni dhe Azerbajxhan. E kishe fjalën për Azerbajxhan Shqipëri, sepse thatë Armeni. Dhe do zemrosh presidentin tënd, jo mua, sepse është përpjekur për kaq shumë kohë, por nuk ja doli. Me këtë, le të hyjmë në bisedën tonë. Pyetja e parë, zoti kryeministër, është: si e ndjeni, si e shihni gjithë këtë trazim që po ndodh nga këndvështrimi juaj, çfarë po ndryshon në rendin global? I believe that Dëgjoni, unë besoj. By the way, E me që ra fjala, unë sapo vi nga Riadi, ku pata nderin të isha i ftuar nga Nisma nga forumi për nisma e forumit të investimeve për të ardhmen, FII, në një vend të jashtëzakonshëm, jo për shkak të numrit të pazakon të njerëzve, 7000 pjesëmarrës, por fal asaj çfarë përfaqësonin në çështjet globale, sidomos kur bëhet fjalë për biznesin, inovacionin dhe teknologjinë. When you have the possibility to be in Kur ke mundësin të gjendesh në atë pjesë të botës, e kupton we in this part of the world që në këtë pjesën tonë të botës ne go for a duhet shower of humility. Të bëjmë një dush për ulësie, sepse edhe sot, edhe pse bota po ekspozon tërësisht waters of ujrat the relations between countries and of që zijejnë në marrëdhëniet midis vendeve të qasjeve përkundrejt gjërave themelore, continue to ne vazhdojmë të mendojmë something is wrong with the world që ka diçka që nuk shkon me botën. It's just a moment in time. Dhe që është vetëm një moment në kohë dhe gjërat do të kthehen siç ishin, sepse ne, dhe kur them ne, nuk flas për Shqipërinë, flas për Perëndimin, dhe sidomos për Europën. Mendojmë se kemi legitimitetin moral që na është blatuar nga ndonjë urdhër hyjnor dhe mundësin për të gjykuar të tjerët e për të besuar se ne jemi pika e referencës se si duhet jetë bota, dhe kjo është thelbësisht e gabuar. Çfarë do të thotë kjo që është thelbësisht e gabuar? Nuk është efektive, është e gabuar, është krejt e gabuar, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Dhe është një lloj vetë kënaqjeje që sipas mendimit tim mjaft modest, Ka nisur të bëhet gjithmonë më i dëmshëm si këndvështrim dhe gjithmonë më pak i dobishëm edhe për atë vetbesimin për cilin kemi nevojë të gjithë. Unë besoj se ajo çfarë ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në krye të këtij viti, dhe po flas për atë që Donald Trumpi e përshkroi si plani preciz i Zotit për ta shpëtuar në mënyrë që të shpëtonte Amerikën, është, sipas meje, diçka që nëse Zoti kishte vërtet një plan, pjesë e këtij plani ishte edhe të zgjonte Europën. I don't see Europe waking up. Nuk po e shoh Europën të zgjohet. Pse? Të zgjohet në mënyrën siç duhet, ka një zgjim, nëse mund ta quajmë kështu. In a lot of efforts done by the president Në shumë përpjekje që po bëhen nga presidentja e komisionit, nga udhëheqësit që po përpiqen t'i çojnë gjërat përpara. Pushing so much dhe në këtë shtys shumë të fort për të ndryshuar qëndrimin në raport me iden e mbrojtjes. Por, sipas mendimit tim, sërish, kjo është diçka mjaft e fragmentarizuar, është më pak se e mjaftueshme dhe mund të bëhet e rrezikshme në një periudhë afatmesme. Çfarë nënkupton me e rrezikshme? E rrezikshme në kuptimin që për mua është mjaft all these years with shqetësuese që ende sot, edhe pas asaj çfarë ka ndodhur me jashtë kontraktimin e politikës jashtme të Bashkimit Evropian tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian që ka qëndruar në autopilotin e SHBA-s, ende nuk ka një plan europian paqeje. Ka vetëm një qasje binare ndaj një konflikti që ka potencial të jashtëzakonshëm për të degeneruar në diçka katastrofike. Edhe unë nuk po kundërshtoj këtë pjesë, por ndihem shumë i shqetësuar për pjesën që mungon, diplomacinë dhe planifikimin për paqe, çfarë do të jetë, si do që të duket, por paralelisht me luftimin, pra me bërjen e luftës dhe mbështetjen e Ukrajinës dhe me shumë të drejtë, Bashkimi Evropian duhet të ketë planin e vet të paqes dhe duhet të ketë komunikimin e vet të drejt për drejt me Rusinë dhe me këdo tjetër që gjendet në mes apo nga ana tjetër. Mendoni që Rusia do paqen? Po nuk ka të bëjë me atë çfarë do Rusia. A donte Hamasi paqe? Does Hamas ever want peace? A do ndonjëherë Hamasi të ketë paqe? Nuk e besoj për një sekond që të jetë e vërtet një gjë e tillë. Por nëse duam të luftojmë e të mbijetojmë në emër të asaj çfarë përfaqësojmë, do të duhet të bëjmë atë që duhet bërë. Ka të bëjë me atë çfarë duam ne. Nuk ka të bëjë me atë çfarë duan të tjerët. E ka të bëjë me faktin që ne duhet përpiqemi të bëjmë gjithçka që duam në emër të asaj çfarë përfaqësojmë, edhe me shansin që pala tjetër nuk do të përgjigjet asnjëherë, por duhet bësh atë që duhet bësh. Nuk mund të refuzosh të mendosh për paqen sepse tjetri është kaq i keq sa që mund të mos ta dojë, mund të mos ta dojë. Unë nuk e di nëse e do apo jo. Putini e kam fjalën, por di një gjë, që duke bërë atë që po bëjmë, po bëhemi çdo ditë e më pak të rëndësishëm. Më lini të kuptoj qartësisht atë çfarë po thoni, sepse në thelb po thoni që nuk e dini nëse Putini do paqe apo luftë. Jo, që Putini do luftë është e qartë çdo ditë. Atëherë, në këtë rast, si mund të bëjmë diplomaci pa e detyruar që të angazhohet në rrugë diplomatike? Diplomacia është diçka që Bëhet për ditë, edhe një herë, duke marrë shembullin e Izraelit dhe Hamasit. They killed each other in shapes and forms that Kanë vrarë njëri tjetrin në forma e mënyra që ishin ekstreme, por flasin për ditë. Pra, kishin kanalet dhe negocionin çdo ditë. Në këndvështrimin tim, derisa presidenti i Shteteve të Bashkuar hyri dhe çeli shtegun për bisedime, unë nuk jam historian dhe e marr të mirëqenë padijen time, por besoj që është konflikti i parë i madh pa asnjë kanal të pasëm, pa asnjë diskutim dhe pa asgjë. Dhe kur mendon se sa shumë fuqi bërthamore janë përfshirë në këtë konflikt që nuk flasin, por luftojnë, It looks like a war of extermination. Duket si një luftë shfarosëse. Sepse çfarë do të ndodhë, unë nuk mendoj që Rusia do të ikë nga aty ku është. Ka qenë aty, është aty, do të jetë aty, ashtu siç edhe gjithë vendet e tjera. Dhe Putini nuk do të jetë aty gjithmonë. Por pyetja është, a mund të qëndrojë Ukraina si një vend i pavarur në të njëjtën kohë? Dëgjoni, kur vjen fjala për Ukrainën dhe më duhet ta sqaroj sepse e di që ndonjëherë është mjaft delikate in the western environment të flasësh në mjedisin perëndimor pa u etiketuar, po më duhet të sqaroj që I represent a country, unë përfaqësoj një vend, Shqipërinë, që nuk ka asnjë marrëdhënie me Rusinë, apo le të themi ka shkallën më të ulët të raportit me Rusinë në Europë dhe përfaqësoj të vetmin vend në këtë kontinent ku asnjë udhëheqës rus nuk ka ardhur qysh prej viteve 1960 e prej nga ku asnjë nga udhëheqësit nuk ka luftuar drejt Rusisë. Ky është niveli i marrëdhënieve. Pra i patëm gjatë communist time, we had them komunizmit, worse form. I patëm në formën më të keqe, sepse vazhduam të qëndronim staliniste dhe kur ata e braktisën Stalinin, nuk na merr malli për ta, kur në këta 35 vjet nuk kemi pasur jo vetëm vizita të nivelit të lartë nga Rusia, por as para ruse, nuk na pëlqejnë. Pra, ky jam unë dhe këtë përfaqësoj, por për t'ju kthyer diskutimit, unë besoj që Europa po humbet atë që është kryesorja. Atëherë, çfarë po ndodh? Çfarë do të thotë që të mos kesh asnjë reflektim? Pasi është bërë një luftë që nuk ka asnjë komunikim, dhe jo vetëm komunikim, po for a different opinion, edhe pa takuar ose duke si thua u kthyer ndaj dikujt që u sulmua sepse pati një pikpamje të ndryshme dhe po flas për Orbanin dhe patëm një qëndrim të ndryshëm në Washington. Fjalë dhe u përmend fjala armëpushim, një fjalë që kur Viktor Orban e përmendi, u shpërfill, u përçmua si të ishte një fjalë e pisët. Ndërkohë, kjo fjalë u zbulua në diplomacinë europiane në këto rrethe dhe gjithkush filloi të fliste për armëpushim, po pa gjejeni, ishte shumë vonë. Does not lead to reflection. E si të mos çojë kjo në reflektim? Europa duhet të ketë autonomy autonominë e saj së paku. Its own independence. But at least unë besoj pavarësinë e vet, por së paku autonominë e saj, politikën e saj të jashtme, peace plan, planin e saj të paqes, and fight the fight. Dhe të bëj luftën. Unë nuk po them resht luftën, unë nuk po them t'i japim Putinit gjithçka ka marrë, gjithçka do. Jo, nuk po them asgjë të tillë. Po them prepare for peace. Bëje luftën, por përgatitu për paqen. Mendoni që Shqipëria duhet të luajë rol? Jo, dëgjoj, unë jam më i gjati. mes të gjithëve, përfshi dhe presidentin tuaj. Por përfaqësoj një vend që është shumë i vogël për të luajtur çfarë do lloj roli. Flas të llojit që të mund të ndryshoj trajektoren e ndonjë gjë. Jam shumë i vetëdijshëm për këtë. Ju më ftuat dhe po ju them çfarë mendoj, por tjetërsoj nuk duhet as të isha këtu në qoftë se do të merrnim në konsiderat madhësinë e vendit. Pra, këto janë dy gjëra të ndryshme. Si europian që përfaqësoj një vend të vogël, pavarësisht madhësisë së tij, unë besoj se më duhet të dalë për zot mendimeve të mia dhe vendit tim. Pastaj, nëse ky mendimi im është i duhur apo i gabuar, nuk ka rëndësi, sepse në qoftë se mendimi im është i gabuar, nuk vjen asnjë dëm. Por në qoftë se mendimet e atyre të tjerëve që nuk janë kaq të gjatë sa unë, por kanë pas tyre vende mjaft të mëdha, nuk janë të duhurat, atëherë problemi është i madh. E kupton? Po, e kuptoj shumë mirë. Po, për ta sqaruar, unë jam nga Italia, kështu që presidenti im nuk është saktësisht ai të cilit ju referuat. Dëgjoni, jeni nga Italia. From a big Albania. Jeni nga një Shqipëri e madhe në shumë mënyra. Giorgia Meloni do të ishte absolutisht dakord. Pra, italianët janë shqiptarë veshur me Versace. Është e vërtet që keni një kryeministre, një grua të shkëlqyer, siç Trumpi do të thoshte, një grua të mrekullueshme, dhe jam dakord që nuk është e gjatë, por më besoni që kur merr fjalën është më e gjatë se unë. Just for you to know. Sa për ta ditur. Because in your eyes I Sepse see a lot of left. në syt e tu shoh shumë të majt. Unë jam vetë socialist, edhe pse nuk jam fort i sigurt se çfarë nënkupton ditët e sotme. Për shembull, te socialistët franceze, po të them që jam socialist në Francë, nuk dua që njerëzit të mendojnë se kam vdekur. A mendoni që anëtarësimi në Bashkimin Evropian është i vlefshëm për Shqipërinë, sepse duket sikur po i referoheni një forme shumë ndryshe të BE-s, një forme më të urbanizuar? Jo, mos na ço këtu, nuk është e vërtet. E shihni si funksionon? Sa tmerrësisht keq funksionon, sepse unë thash diçka për dikë lidhur me një opinion për një temë dhe më quajtët urbanist. Ai është miku im, si të gjithë ata që janë miqtë e mi, sepse tashmë u bë ca kohë në këtë punë dhe kam parë shumë prej tyre të ikin e të vinë, por unë nuk jam një urbanist. Nuk thash që ju jeni një urbanist. Unë kam një mendim tërësisht ndryshe nga Viktori kur vjen fjala për Bashkimin Evropian. Besoj që Bashkimi Evropian është projekti më i jashtëzakonshëm politik që njerëzimi ka përfytyruar ndonjëherë, ashtu siç besoj që një prej njerëzve më të mëdhenj që ka bërë politik është dikush që quhej Charles de Gaulle, një europianist i madh. Besoj që Bashkimi Evropian është bekimi që kemi, të gjithë ne, përfshi edhe francezët, cilëve kur nuk ju pëlqen diçka për një kohë të gjatë, dhe besoj që për ne, Shqipëria në Bashkimin Evropian është pikërisht ajo çfarë mund të quhet bekim, sepse po të ishim ajo çfarë ishim pas 50 vjetësh Kore Veriut e Europës, pas 50 vjetësh izolim tërësor nga të gjithë, sepse ishim izoluar nga Perëndimi e Lindja, pas 50 vjetësh bloody dictatorship and poverty, diktature gjakatare varfërie, was not there, dhe Bashkimi Evropian nuk do të ishte aty, do të kishim pasur të njëjtin fat si Afganistani, Iraku apo kushdo tjetër. Flasim për vende ku amerikanët shkojnë të ndreqin gjërat me bomba dhe kur largohen gjërat janë më keq se ç'ishin në fillim. Për këtë po flas. Bashkimi Evropian. Është diçka që çdo europian, përfshi francezët, duhet ta gëzojnë si dhuratë nga etërit themelues e që nuk duhet rrezikuar as pak. Të gjitha ato teori për dalje nga Bashkimi Evropian, për faktin që Bashkimi Evropian është problemi, janë krejt të pabazuara. Dhe ashtu siç ill-advised British friends miqtë tanë të dashur e të keq këshilluar po tregojnë, është që të largohesh nga Bashkimi Evropian është të largohesh, të lësh një martesë e të hysh në një makth. Martesa është komplekse, por të largohesh prej saj është një makth. Kështu që mos bëj të njëjtin gabim. Ju nuk e bëni sepse ti italian. Po, jam italian dhe i majt, një specie mjaft e rrallë me sa duket. Italian dhe i majt është e rrallë, në fakt kjo është ajo çfarë gjen në rrugë kudo. Çfarë të thuash me këtë? Prandaj dyshoj ndonjëherë veten kur them edhe unë jam i majt. Le të ecim përpara. Donald Trumpi do të takohet me Xi Jinping. Çfarë mendoni për këtë mega marrëveshje për cilën flasin të gjithë? A ndjen ndonjë lloj forme? Dëgjoni, unë nuk fola me ta sepse siç ju thash isha në Riyadh, kështu s'pata kohë që ti merrja në telefon e ti thosha çfarë do bëni nesër. Por my assessment is very simple that Vlerësimi im është shumë i thjeshtë, që çdo marrëveshje midis Kinës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo e anasjellta është e mirë për të gjithë dhe çdo konflikt midis tyre është keq për të gjithë. Kjo është ideja ime, kaq e thjeshtë. Edhe një marrëveshje ku Tajvani po pse shkon te skenarët katastrofik gjithmonë? Është puna ime. Je i martuar apo ende beqar? Mendoj që kjo marrëdhënie po me ju po ecën shumë shpejt. Po, mund të më thuash. Mund të më thuash. Jo, nuk jam i martuar. Nuk je i martuar. Po të duash një martesë të lumtur, mos shko tek skenarët katastrofik përpara se të martohesh, se do mbetesh beqar për jetë. Dhe do të ishte katastrofike. So I would not go there. Kështu që unë nuk do të shkoja aty fare. For a trade deal, if I Ata understand well, and janë po takohen për një marrëveshje tregtare, me sa kuptoj, dhe pas asaj çfarë ka ndodhur, është shumë e qartë që të dy duhet të arrijnë një marrëveshje, sepse e dini atë thënien kur Amerika teshtin, bota kollet. Kur Kina teshtin, bota futet në karantinë, kështu që duhet të bëhen bashkë për më të mirën e botës, sepse teshtin dhe mund ta përballojnë, po ne se përballojmë dot as të kollemi e as të futemi në karantinë për shkak të tyre. Faleminderit shumë, Edi Rama. Kemi edhe 2 minuta të mbetura. Vetëm 2 minuta? Po sa filluam të njihemi? Tani më thuaj që nuk mund të vazhdojmë? Po mendoj që do të kemi shumë mundësi. Mendoj që është fillimi i një marrëdhënie të gjatë. Një pyetje aty? And a question, Umberto Eco was, a definition of a question is a short sentence with a Umberto question mark at the Eco end. e përkufizonte pyetjen si një fjali të shkurtër me pikpyetje në fund. Përshëndetje, unë jam nga Shqipëria e Madhe. Nga Italia, nga Shqipëria e Madhe. Mirë, si jeni? Mirë, faleminderit. Pyetja ime është, ju folët për nevojën e një leadershipi në një botë shumë polare e shumë palëshe, por Bashkimi Evropian ka nisur një iniciativë për sigurinë e vet. Dhe tashmë ekziston mundësia për të përjashtuar Turqinë për shkak të keq kuptimeve dhe problemeve me politikat e brendshme të Turqisë. Si mund të luaj Bashkimi Bashkimi Evropian rol në skenën globale në qoftë se kemi një problem të tillë me politikën e brendshme të një pjesëtari themelor që është Turqia? Dëgjoni, Bashkimi Evropian është një pacient me 27 mjek, e jo vetëm 27 mjek, por të 27 janë mjek patolog dhe kjo e bën edhe më të ndërlikuar gjën. Por vlen po kështu të thuhet që ajo çfarë ka ndodhur që prej agresionit rus ka qenë pozitive, shumë pozitive, sepse në vend që të bëhej më i përçar, Bashkimi Evropian u bë më i bashkuar. Dhe po kështu edhe në opinionin publik nevoja për unitet, për të qenë bashkë, e për të mos u larguar si has become clear. Pula është bërë e qartë. Po të kisha përgjigjen e një pyetje kaq të madhe, do të kisha kandiduar për the King of Europe. Të bërë mbreti i Europës, por nuk jam në gjendje të përgjigjem, të jap përgjigje për të gjitha pyetjet. Ajo çfarë di dhe të gjithë ata që kanë një logjikë din, është që është një projekt ende i papërfunduar. Është ende në gjysmë të rrugës. Nuk është ende ajo çfarë etrit themelues pan në vizionin e tyre e nisën ta ndërtonin. Kështu që vendimi që do të merret është të përfundohet ky projekt dhe të bëhet një forcë e mirëfilltë në një lojë tërësisht ndryshe, apo të vazhdohet e të tërhiqemi zvarr në këtë lloj mënyre dhe të bëhemi gjithmonë më të parëndësishëm. Dhe kjo është shumë e qartë për mua, sepse kur shohim shifrat, Bashkimi Evropian apo Europa si e tillë, ashtu si shpres Kryeministria juaj që pati instinktin për të mbështetur e ndërtuar punën të një tradite vjetër franceze që nisi nga abati Shën Pietrit, i cili në traktatin e tij për paqe të përhershme ishte mjaft i qartë. Po ta lexosh sot abatin e Shën Pietrit, i gjen të gjitha përgjigjet. I gjen të gjitha përgjigjet se si ky kontinent mund të ketë paqe të përhershme. Ai përfytyronte një kontinent që ishte i bashkuar. Dhe gjeni se nga perëndimi në lindje, nga Franca në Rusi. Abati Shën Pietri. Emmanuel Macroni e shtyu më tej kufirin duke i dhënë jetë asaj krijese që quhet Komuniteti Politik Europian. Tani sa u takon shifrave PBB-s, popullsisë, kështu me radhë, po t'i bësh bashk 500 milionët, është një forcë e jashtëzakonshme, por nuk është një vend. Kështu që Bashkimi Europian është një emër, një organizat, apo projekt politik, por nuk ka as edhe një metër katror të vetin. Çdo metër katror i Bashkimit Evropian është metri katror i dikujt që është pjesë e tij. The answer is Ndaj, përgjigja është t'i përgjigjemi kësaj pyetjeje. A duam të shkojmë përpara me projektin apo do të vazhdojmë t'i bëjmë të dyja në të njëjtën mënyrë dhe të shpenzojmë sasi të jashtëzakonshme parash për të militarizuar Europën me pasoja të cilat shpresoj që e kam gabim, që shpresoj të gjithë ata për cilëve përpiqem të mësoj e të kuptoj e kanë gabim që për pak vjet do të jemi të thyer, do të jemi. Pa asgjë. Dhe do të kemi armë, do të kemi mjete luftarake të ruajtura diku dhe të jetë pjesë, do të kemi një histori pakënaqësie kështu me radhë, nuk po flas për revolucion. Sepse fjala revolucion në pikërisht këtë vend në cilin po flasim nuk është shaka. Nuk është diçka si në Itali apo në Shqipëri. Kur shqipton fjalën revolucion në këtë vend, e di që njerëzit këtu nuk bëjnë shaka. Ne bëjmë shaka. Apo jo? Italianët dhe shqiptarët. Prandaj ne do t'i mbijetojmë çdo lufte bërthamore. Mr. Prime Minister, was a very interesting Kryeministër, ishte një bashkëbisedim shumë interesant. Një pyetje e dytë para se të largohemi, sepse in Italy, yeah, nuk mund të kemi vetëm pyetje nga Italia, le të shkojmë jashtë Italisë e Shqipërisë, sepse jemi këtu në Francë dhe po e thyejmë këtë vend. Nuk mund t'i durojnë njerëzit që flasin italisht në këtë vend. Please. Po, ju lutem. Përshëndetje zoti kryeministër, faleminderit Ah, shqiptare. Është shqiptar. Nuk është fajim. How realistic is European integration? Sa realist është integrimi në BE i Ballkanit Perëndimor? Should the regional reconciliation Listen, pa ardhur më parë pajtimi rajonal. Dëgjoni, ne jemi të patundur në bindjen tonë që jo vetëm paqja është më mirë se gjithçka tjetër, por that happier the neighbors, që sa më i lumtur komshiu, aq më e lumtur shtëpia, diçka që, pra komshi i lumtur, shtëpi e lumtur, diçka që ma ka mësuar gjyshja ime. Kështu që mos u kujdes vetëm për veten, por mendo edhe për fqinjin. If you are Dhe nëse celebrating, be sure that the neighbor is not starving, po because then your celebration gëzon vet, po feston vet, atëherë sigurohu që fqinjit mos jetë duke vdekur urie, sepse pastaj i gjithë ky gëzim shkon për dreq. Ne kemi politika bashkëpunimi, dialogu, bashkëpunimi me të gjithë në rajon. Ndërkohë, me Serbin, ndoshta nuk e dini ose tjerët e din, 68 vjet pas vizitës së fundit kemi shkuar. Dhe natyrisht kemi një problem me Serbin, një problem të madh, që është Kosova. Kosovo, Apo Kosovo, siç i thonë këtu. Kosova është një problem, sepse për ne është një shtet në të drejtën e vet, dhe jo vetëm për ne, por për shumicën e vendeve të BE-s, për Serbinë e për ndonjë vend tjetër, nuk është. Dhe është një problem i madh. Por ose do të vazhdonim të rrinim me kokën pas e të ndiznim pakënaqësi, të ndiznim tensione, të ndiznim energji negative dhe të dëmtonim veten, ekonominë tonë, të ardhmen tonë, sepse jemi tregje shumë të vogla, kemi nevojë që të jemi të gjithë bashkë, ose alternativa tjetër ishte të thoj, dëgjoni, nuk bijem dakord për këtë, por kjo nuk mund të na parandalojë të punojmë së bashku për shumë gjëra që bijem dakord. Bijem dakord që njerëzit, qytetarët tanë duhet të kenë lirinë e lëvizjes, që mallrat tona duhet të kenë lirinë e lëvizjes e kështu me radhë. Unë jam dakord me ju që bashkëpunimi rajonal nuk është alternativë, është e vetmja rrugë për ne që duam të bëhemi dhe anëtar të Bashkimit Evropian, e me katër liritë e Europës, lëvizja e mallrave, kapitalit, njerëzve, shërbimeve, të jenë njësoj edhe në rajonin tonë, se s'mund të jemi Europian në Europë dhe Ballkanas në Ballkan. Edhe pse gjatë vitit fundit kam parë që Europa është ballkanizuar shumë, kështu që nuk jemi më vetëm. Nuk jemi më të vetmit që krijojnë probleme. Shihni Francën, harroni Britaninë. Mendoni që Franca është ballkanizuar? Tërësisht. Shiko. Shihni, akoma nuk miratojnë dot një buxhet. Çfarë është kjo? Ballkan. Shihni Britaninë. Shihni. They are even worse. Janë edhe më keq. So, it's a total balkanization. Kështu që është një ballkanizim i tërë i Europës. Tani ne jemi të mirët. It's funny, no? Është për të qeshur dhe ju themi pastaj bëni paqe. Don't go for threats. Mos kërcënoni, komunikoni, bashkëpunoni, sepse kjo është gjëja më e mirë për të bërë, sepse vim nga ferri. Dhe jemi lajmëtarët. Tani, nëse duan të na dëgjojnë, na dëgjojnë. Në qoftë se nuk duan të na dëgjojnë, mos na dëgjojnë. Ne jemi në rregull me të dyja. Në fund fundit, kur bota të shpërthej, nuk do të jetë faji i Shqipërisë. Kjo është e rëndësishme. Nëse bota do të bëhet më e mirë, ne do të themi bëm pjesën tonë. Kështu që në të dyja mënyrat, në fund fundit kur t'i shkojmë Shën Pjetrit përpara, sigurisht do të na jepet një vend në parajsë si shqiptar. Por britanikët dhe francezët nuk jam i sigurt. Për fat të keq, do të mbyllim këtë seancë, por herën tjetër kur.